Pas deklaratës së kreu të opozitës, Lulzim Basha, ku ndër të tjera kërkoj që kryebashkiaku i Durrësit, Dako, duhet të merret si pandehur, ka reaguar ky i fundit me anë të një postimi në Facebook. Kreu i Bashkisë së Durrësit Vanjush Dako ka reaguar pas deklaratës së kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, ndaj të cilit ka shpyer matje edhe me fyerje. Me anë të një postimi në rrjetin social Facebook, Dako shkruan një peshë rezervati që nuk hahesh dot dhe hidhu përpjet sa të duash me kaseta, me telefona e me sajesa vemjesh. O Lulzim Basha, ti duhet i harrosh Durrësin, Shijakun dhe Krujën, sepse dikur edhe votonin për Saliun e për Prudon, po për toçin e Saliut votojnë vetëm nostalgjikët e Partisë Demokratike dhe ai. Ti duhet të kuptosh që ski vota o Lulzim, dhe sa ka fajn as un, as dursakët, as shiaksit, as krutanët. Nuk e vot. Je një pesh rezervati që nuk hahesh dot dhe hidhu përpjet sa të duash me kaseta, me telefona e me sajesa, vemjesh. Ju nuk të beson as kusht. O toçi i Saliut që i hap telefonin vetëm kunatit. Kurse mua më besojnë se ju hap telefonin të gjithëve dhe si kam duart as me gjak, as me zhule eurosh si puna jote. Ti vazhdo dile shpif për ditë. Jo krimin, jo droga, jo leku, jo biriku, se ka ardh koha ti marrë edhe ca lek un nga thesi të mban kunatit ty. Do të shihemi në gjyq bash ose në fakt jo, se ti merr raport mjekësor kur të thret gjykata.